Të dashur të pranishëm, në shenjë falënderimi për mërgatën tonë, ju ftoj të gjithëve t'ua dërgojmë një zemër bashkatdhetarëve tanë dhe të realizojmë një fotografi të përbashkët si simbol i dashurisë dhe falënderimit për ta. Të dashur qytetarë, mirë se e gjejmë njëri-tjetrin në këtë tubim madhështor këtu në sallën 1 Tetori n'Prishtinë, kur na ndajnë fiks 2 javë nga zgjedhjet e 7 qershorit dhe fitorja e madhe edhe një herë edhe më e madhe e numrit 116. Më lejoni që në fillim t'i përshëndes të gjithë deputetët e ardhshëm të Kuvendit të Republikës nga legjislatura e 11 që do të dalë nga zgjedhjet e 7 qershorit. E në veçanti partnerët tanë të koalicionit parazgjedhor, Donika Gërvalla Schwarz, kryetare e partisë Guxo, Mimoza Kusari Lila, kryetare e Alternativës. Dhe gjithashtu në koalicion e kemi edhe Zef Morinës që udhëheq Partinë Shqiptare Demokristiane të Kosovës. E këtu sonte neve na janë bashkuar edhe përfaqësues politik, zyrtar, politikan, kryetar të komunave nga Maqedonia e Veriut, Lugina e Preshevës, Mali i Zi e Shqipëria. E në veçanti me neve këtu janë Bilall Kasami, kryetar i Tetovës dhe Ardita Sinani, kryetare e Preshevës. Të nderuar të pranishëm, mandati i kaluar ishte mandati kur mbrojtja e drejtpërdrejtë e shtetit nisi të ndihej në jetën e përditshme të qytetarit. Kur përkujdesja për nënat dhe fëmijët nuk mbeti vetëm premtim, por u kthye në mbështetje konkrete. Kur ushtria u rrit dhe u fuqizua, bujqësia u mbështet si interes strategjik kombëtar dhe rendi e ligji u shtrinë në çdo cep të Republikës në të gjithë veriun e vendit. Sovraniteti nuk është as parullë dite, as nocion abstrakt. Sovraniteti është prania e shtetit dhe dobia e kësaj pranie për çdo qytetar në çdo komunë, për secilin komunitet pa dallim. Ne nuk kemi punuar, as nuk punojmë për politika të përkohshme. Ne kemi investuar te themelet. Mbi to po ndërtojmë një republikë që mbështetjen e drejtë e ka ideal të përhershëm. Ndërsa punuam për nënat e fëmijët, veriun, ushtrinë dhe bujqësinë, në mandatin e ri kërkojmë përkrahjen tuaj që ta nisim transformimin më të madh ekonomik e industrial të vendit tonë. Mandat i prodhimit, mandat i zhvillimit, mandat i vetëqëndrueshmërisë. Investime strategjike në sektorin minerar, në kapacitetet energjetike dhe në gazifikimin e qymyrit si bazë e zhvillimit industrial dhe e sigurisë energjetike të vendit tonë. Shtet që prodhon, ndërton dhe fuqizohet nga puna e vet. Katër hekurudha të reja, pesë diga me investime mbi 400 milionë euro dhe 20 stadiume moderne me investime prej 250 milionë euro. Shtet që lidh rajonet shqiptare dhe ndërthur ekonominë e infrastrukturën rajonale me atë evropiane. Shtet që lidh qytetet, zhvillon ekonominë dhe ndërton infrastrukturën për brezat që do të vijnë. Zhvillimi i turizmit strategjik me investime qindra milionëshe, e pra shtet që e kthen pasurinë natyrore në zhvillim dhe mirëqenie. Do ta ngremë industrinë ushtarake të Kosovës, prodhim vendor i municionit, i pajisjeve ushtarake dhe i teknologjisë bashkëkohore të dronëve luftarakë. Shtet që mbron veten dhe ofron siguri. Shtet që lidh aleanca dhe forcon partneritete. Themelim i Byrosë për konfiskimin dhe sekuestrimin e pasurisë së pajustifikueshme për të shëruar plagët e korrupsionit dhe pasurimit të paligjshëm. Shtet ku ligji është mbi secilin dhe pasuria e paligjshme nuk gjen strehë. Të dashur qytetarë, ne ia kemi dalë falë mbështetjes suaj të madhe që të punojmë për shtet social i cili mbron qytetarin dhe familjen, shtet sovran i cili ushtron autoritet ngado, shtet zhvillimor që prodhon, investon dhe ndërton. si dhe shtet ligjor i cili lufton suksesshëm krimin dhe korrupsionin. Shtet i sigurisë dhe mbrojtjes, me ushtri të fuqishme dhe industri ushtarake vendore. Shtet energjetikisht i qëndrueshëm dhe ekonomikisht më i pavarur. Shtet që mbështet punën e ndershme, prodhimin vendor dhe fermerin punëtor. Shtet me infrastrukturë, hekurudha e diga, me zhvillim industrial e drejtësi ligjore. Shtet që investon në dije dhe edukim, në shkencë, kulturë dhe teknologji. Shtet që ruan dinjitetin e luftës çlirimtare dhe kujtesën kolektive. Pra, shtet për krejt qytetarët e tij, pa lënë askënd anash. Ky projekt i zotimeve tona ka nevojë të jashtëzakonshme për ndihmën e secilit prej jush. Këto arritje e këto zotime kërkojnë përkrahje nga secili dhe mobilizim të madh që të ruhen dhe të avancohen më tej. Që ta jetësojmë këtë program dhe këto zotime, nevojitet angazhimi e kontributi i çdonjërit prej nesh në këto ditë gjatë gjithë fushatës, e posaçërisht më 7 qershor, në ditën e zgjedhjeve. Ky është projekt i të gjithëve dhe për të gjithë. Prandaj, na duhet të punojmë secili që t'i mbërrijmë këto objektiva. Pra, mbështetja juaj e madhe e bën të mundur zbatimin e këtyre zotimeve. Asnjëri prej nesh nuk duhet të mungojë më 7 qershor. Çdo mungesë është një mundësi më pak për të parë të jetësohet ky program. Ne jemi të vendosur, e ju vendosni vetë dhe bëhemi krejt bashkë, krejt për shtet, sepse shtet për krejt. E tash, të dashur pjesëmarrës të këtij tubimi, po paraqes para jush të gjitha zotimet tona në çdo fushë. Janë shumë zotime e nuk e di qysh i keni punë sonte me kohë, po do të zgjatë pak. Për prodhimtarinë, industrinë dhe ndërmarrësinë, ne do të veprojmë përmes Bankës Zhvillimore dhe programit 1 miliard euro mbështetje bizneseve prodhuese. Banka Zhvillimore do të mbështetet për projektet strategjike dhe prioritare përmes financimit të kompanive. Me programin 1 miliard euro për prodhim dhe industri, do të mbështeten projektet strategjike dhe prioritare të industrisë, përfshirë industrinë kreative. Do të mbështeten investimet në kapacitete prodhuese përmes grantit të kredive për investitorët, e secili investitor do të ketë mundësinë të përfitojë nga garancia shtetërore për kredinë e nevojshme për investim, duke siguruar kësisoj qasje më të lehtë në financim dhe kosto më të ulët të kreditimit. Do të bëhet amortizimi i përshpejtuar për investimet e reja. Përmes kësaj mase përmirësohet likuiditeti i bizneseve dhe lehtësohet edhe zhvillimi i kapaciteteve prodhuese, e kompanitë kanë më shumë mjete financiare në dispozicion për paga, për lëndë të parë, për zgjerim të prodhimit dhe investime të reja. Shtetit ia kemi kthyer terminalet doganore, ashtu që të mos ketë më kosto zhvatëse për tregtinë e jashtme. Siç u patëm zotuar, të gjitha terminalet doganore tashmë janë publike. Paralelisht kemi nisur planifikimin e investimeve për modernizimin dhe zgjerimin e tyre. Në fund të qershorit sivjet, pra për vetëm një muaj nga tani, nisin arkat fiskale digjitale. Kemi zhbërë monopolin në këtë sektor dhe ua kemi lehtësuar barrën bizneseve. Punën do ta vazhdojmë me sistemin e ri të faturimit elektronik ndërmjet bizneseve, gjë që e automatizon rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Për të mbështetur likuiditetin e bizneseve, Pagesa e TVSH-së për mallrat që hyjnë në kufi do të zhvendoset nga kufiri në deklarim brenda vendit. Data e pagesës së detyrimit do të kalojë në muajin pasues nga muaji kur lind detyrimi në kufi. E për veturat e importuara nga vendet e Bashkimit Evropian do të hiqet taksa doganore prej 10%, duke ulur koston e blerjes për qytetarët. Ligji për çmimet tavan, i miratuar këtë pranverë, do të ndihmojë në parandalimin e abuzimeve me marzhat tregtare dhe të manipulimeve në treg, në mbrojtje të konsumatorëve dhe tregtarëve të ndershëm. Kemi qenë dhe do të vazhdojmë të jemi qeveria e cila investon më së shumti në inovacion, teknologji dhe zhvillimin e sektorit të teknologjisë së informacionit. Do ta nisim valutën digjitale të Kosovës, bazuar në blockchain, e zhvilluar nga shteti, valuta jonë digjitale do të përdoret për pagesa dhe shërbime digjitale. Me këtë nismë, Kosova hyn në ekonominë e inovacionit, teknologjisë dhe sipërmarrjes së të ardhmes. Për kompanitë e teknologjisë së informacionit që po dëshmojnë rritje të qëndrueshme dhe potencial në punësim, do të ndërtohet ICT Tower, Kulla e Teknologjisë së Informacionit dhe Komunikimit, pra Tech Kulla apo Kulla TIK. Ky do të jetë investim publik në qendër të Prishtinës për këtë sektor, i cili përbën 6% të bruto produktit vendor. E kompanitë e këtij sektori do t'i mbështesim me hapësira dhe objekte në qytetet kryesore. Do të hiqen kufizimet për njohjen e shpenzimeve të trajnimit si shpenzime të zbritshme, me qëllim të zhvillimit të kuadrove profesionale dhe të rritjes së konkurrueshmërisë së industrisë. Përmes Fondit të Inovacionit do të mbështeten të rinjtë, startup-et dhe mikro-ndërmarrjet të vogla dhe të mesme në sektorin e teknologjisë dhe inovacionit. Fondi do të financojë zhvillimin e produkteve, shërbimeve dhe proceseve të reja, duke nxitur kreativitetin dhe ndërmarrësinë e të rinjve në Kosovë. Do të vazhdojë ndërtimi i infrastrukturës së inovacionit edhe ndërmarrësisë përmes parqeve të inovacionit dhe teknologjisë, qendrave të inovacionit dhe inkubatorëve teknologjikë të biznesit dhe industrial. Këto projekte do të vendosen në komuna dhe universitete, duke e lidhur arsimin, aftësimin profesional dhe industrinë me kërkesat e tregut dhe zhvillimin e teknologjive të avancuara. Brenda mandatit do të nisim procesin për themelimin e një kompanie ajrore me kapital publik, me partneritet me aktorë të rëndësishëm të industrisë së aviacionit brenda dhe jashtë vendit. E në të njëjtën kohë, do të investohet në shkollimin, trajnimin dhe certifikimin e specialistëve të aviacionit civil, për të krijuar kapacitete profesionale vendore dhe për të zhvilluar një sektor të qëndrueshëm të aviacionit në Kosovë. Transportin publik në vendin tonë, që është një nga fushat ku kërkohet shumë angazhim dhe transformim, do ta reformojmë me jetësimin e programit anembanë. Do të krijojmë rrjetin e integruar të transportit publik në tërë territorin e vendit. E nisim me trafikun urban në secilën komunë, e hapi pasues vijon me trafikun ndërurban. Do të ketë biletë mujore të integruar, secili shfrytëzues do të mund të udhëtojë anembanë Kosovës pa pasur nevojë për biletë tjetër dhe duke përdorur vetëm transportin urban dhe ndërurban. Bileta do të jetë e subvencionuar me kosto minimale për shfrytëzuesit. Synimi është që me një kosto të përballueshme prej vetëm 10 euro në muaj, secili të ketë mundësi të shfrytëzojë programin anembanë. Këtë mandat të ri e nisim me projektin e madh Brezovica. Ne do të investojmë deri në 500 milionë euro në infrastrukturë rrugore, akomodime moderne, pista të reja e rrjet bashkëkohor të teleferikut. E në rajonin e Dukagjinit, në Bjeshkët e Nemuna dhe në Rugovën tonë të jashtëzakonshme, do ta zhvillojmë qendrën turistike Dukagjini. Këto investime do të realizohen duke bashkërenduar gjithë hapat institucionalë për të finalizuar projektin më të madh të turizmit malor, i cili do të zhvillohet në harmoni të plotë me mjedisin dhe parimet e zhvillimit të qëndrueshëm. Do të sigurohemi që Brezovica dhe Dukagjini të bëhen të famshme jo vetëm në rajon, por edhe në Evropë e botë. Një nga vendimet kryesore të mandatit të ardhshëm është projekti për ringjalljen e Bjeshkëve të Nemuna dhe Maleve të Sharrit, përmes granteve specifike për shndërrimin e staneve në bujtina ekologjike, ne ruajmë traditën dhe fuqizojmë ekonominë lokale në çdo familje në zonat e mbrojtura. E zhvillim të qëndrueshëm do të kemi në mandatin e ardhshëm edhe për Malësinë e Gollakut dhe Shalën e Bajgorës. Transformimi i këtyre dy zonave është jetik për gjallërimin e turizmit dhe ekonomisë në Malësinë e Gollakut dhe Shalën e Bajgorës. Do të kryejmë investime strategjike në infrastrukturë bazike, bujqësi dhe mbrojtje të natyrës për t'i shërbyer shtëpive të banorëve atje dhe për t'i kthyer ato në qendra të ekoturizmit të zhvillimit të qëndrueshëm të zonës. Krahas nismave që i kemi ndërmarrë gjatë qeverisjes, do të shtojmë përpjekjet dhe programet që fuqizojnë pjesëmarrjen e mërgatës në vend. Përmes Dritares për Investime të Diasporës do të mbështeten ndërmarrës nga diaspora deri në 100 milionë euro investime që realizohen në Kosovë. Shteti i Kosovës do të jetë garant për investimet e mërgatës, për të gjitha kreditë që merren për investimet e tyre këtu, shteti i Kosovës do të shërbejë si hipotekë për ta. Në Prizren, në Parkun e Inovacionit dhe Teknologjisë, do të zhvillojmë qendrën e parë për hulumtim dhe zhvillim në fushën e energjisë. Në bashkëpunim me partnerët gjermanë, akademinë dhe profesionistët nga mërgata jonë, qendra do të zhvillojë zgjidhje për energji të sigurt, të përballueshme dhe të qëndrueshme për Kosovën. Zhvillimi nuk vjen vetëm nga resurset që i kemi, por nga dija, teknologjia dhe aftësia për t'i kthyer ato në fuqi ekonomike dhe shtetërore. Kemi kryer të gjitha obligimet që i paraprijnë integrimit të Kosovës në Single European Payment Area, pra Zona Unike Evropiane e Pagesave, apo SEPA siç njihet shkurtimisht. Kështu do të krijohen lehtësi të mëdha për transferet e parave të mërgatës në Kosovë. Sapo të formohet legjislatura e re, miratohet edhe ligji i tretë i fundit që na ka mbetur nga ndërprerja e mandatit tonë. Me anëtarësim në SEPA, rreth 60 milionë euro do t'i kursejë Kosova nga paratë që mërgata jonë paguan për transferet e parave drejt familjeve të tyre. Mësimi i gjuhës shqipe me planprogram të dedikuar për fëmijët e familjeve që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit është prioritet që do të mbështetet pa kursim. Së bashku me Shqipërinë do të sigurohemi që të zhvillohet mësimi i gjuhës shqipe në të gjitha shtetet ku ka komunitet të madh shqiptar. Do t'i digjitalizojmë Do t'i digjitalizojmë plotësisht shërbimet konsullore. Çdo pjesëtar i mërgatës sonë nuk do të ketë më nevojë që për shumicën e shërbimeve administrative të paraqitet patjetër fizikisht në konsullata e ambasada. Qeveria e ka mundësuar kthimin e shtetësisë së Kosovës për pjesëtarët e mërgatës që e kanë humbur atë për shkak të kufizimeve në shtetin ku jetojnë apo rrethanave të tjera historike. Me datë 22 maj, pra pardje, ka hyrë ligji në fuqi. Dhe të dashur bashkatdhetarë, aplikoni dhe brenda afatit e rifitoni shtetësinë. Ne i kemi mbështetur familjet nga subvencionimi i energjisë elektrike deri te shtesat për fëmijë. Në mandatin e ri po shtojmë edhe një program të ri, të dedikuar për gjyshërit në familjet me fëmijë. Do të nisim skemën e mbështetjes për gjyshërit pensionistë që kujdesen për nipat dhe mbesat, në rastet kur të dy prindërit punojnë. Secila gjyshe apo secili gjysh pensionist që kujdeset për mbesa dhe nipa të moshës prej 13 deri në 36 muaj, kur të dy prindërit janë në punë, do të përfitojë 100 euro shtesë mbi pensionin ekzistues. Edhe për nënat lehona kemi vepruar me përkushtim. Fillimisht i nisëm shtesat prej 170 euro në muaj, sa ishte paga minimale aso kohe. Në vitin 2025 ato u rritën në 325.9 euro, ndërkaq pardje, me 22 maj 2026, shtesat u rritën në 500 euro në muaj për 6 muaj. Pra, 3000 euro për secilën nënë lehonë të papunë, përveç shtesave mujore për fëmijët që gjithashtu i bartim në xhirollogarinë e nënës. E të nderuar pjesëmarrës, shtesat për fëmijë nuk ekzistonin kur nisëm qeverisjen. Sot ato janë nga 30 deri në 45 euro për çdo fëmijë. Në mandatin e ardhshëm do t'i dyfishojmë shtesat për fëmijë nga 30 euro në 60 euro dhe nga 45 euro në 90 euro për çdo fëmijë. Kësisoj, mandatin e ardhshëm, kush i ka tre fëmijë, i merr 3240 euro në vit, e kush i ka 5 fëmijë, i merr 5400 euro në vit. Paralelisht me masat për mbështetjen e vajzave në studime, grave në biznes, nënave me fëmijë, artistëve e sportisteve, në 6 muaj e parë të mandatit të ri do të nisë programi i superpunës për gratë. Programi do të garantojë pagën minimale për 6 muaj. Ai u dedikohet grave pa kufizim moshe që duan të hyjnë ose të rikthehen në tregun e punës, duke ju mundësuar punësim, të ardhura dhe përvojë pune. Paga minimale nuk do të tatohet. Nga 1 korriku, paga minimale do të jetë 500 euro. Kjo nënkupton se për biznesin e vogël individual, 6000 eurot e para të fitimit vjetor do të jenë të liruara nga tatimi. Paga mesatare në sektorin publik me trendin aktual e kalon 1000 euro në mandatin e ardhshëm. E gjatë mandatit të fundit, ju e dini që buxheti për paga është rritur për 47% dhe me vazhdimin e rritjes ekonomike do të vazhdojë edhe rritja e pagave. Raporti ndërmjet pagës më të lartë dhe pagës më të ulët është përmirësuar nga 20 me 1 në 4 me 1. Pra, edhe janë rritur pagat, edhe është ulur pabarazia. Nga viti 2026, do të nisim përcaktimin me ligj të pagës së 13 për sektorin publik, por edhe për sektorin privat. Pas dialogut me sektorin privat, synimi ynë, të dashur qytetarë, është që në bashkërendim me bizneset dhe me punëtorët, ta planifikojmë gradualisht edhe pagën e 14. Sepse çdo familje. Duhet të ketë ma shumë siguri për pushimet, për shpenzimet sezonale dhe nevojat familjare. Ndërkaq bizneset të kenë më shumë stabilitet, më pak largim të punëtorëve dhe fuqi punëtore më të sigurt e më të motivuar. Kushdo që e humb vendin e punës nuk do të mbetet më menjëherë pa të hyra. Fondi i Sigurimeve Shoqërore do të garantojë mbështetje financiare për çdo punëtor për një periudhë të caktuar. Ky fond do të mbulojë edhe pagesën e pushimit të lehonisë dhe pushimit prindor, si për nënën ashtu edhe për babain. Për mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve dhe sigurinë në punë, në mandatin e ri do ta rrisim sërish numrin e inspektorëve të punës deri në 200 inspektorë, do të digjitalizohet plotësisht sistemi i raportimit dhe menaxhimit të rasteve të shkeljes së të drejtave në punë. Kështu nuk do të mbetet pa trajtim, pa mbikëqyrje dhe pa përgjegjësi asnjë rast. Çdo shpërfillje apo abuzim do të jetë i gjurmueshëm, duke rritur transparencën, efikasitetin dhe mbrojtjen e punëtorëve. E ligji i ri i punës E ligji i ri i punës do të vendosë standard të ri bashkëkohor për të drejtat dhe sigurinë e punëtorëve. Siguria ligjore për punëtorin në sektorin privat dhe publik do të jetë e barabartë. Vëmendje e veçantë do t'i kushtohet garantimit të plotë të të drejtave të punëtorëve në sektorin privat, por edhe rritjes së efikasitetit dhe llogaridhënies në sektorin publik. Në vitin e parë të qeverisjes sonë, ne hoqëm pagesën e studentëve duke e bërë falas shkollimin në universitetet publike. Ne kemi një seri programesh. Ne kemi një seri programesh të bursave të bazuara në merita dhe prioritete strategjike shtetërore që i kemi aplikuar gjatë mandatit të kaluar. Me qeverinë në detyrë, gjatë vitit 2025 e kemi realizuar zotimin tonë për bursat e mobilitetit dhe mbështetjen për të gjithë studentët. Me këtë program mbështeten të gjithë studentët në nevojë, të cilët kryejnë studimet në një lokacion tjetër prej atij ku jetojnë. Studentët që kualifikohen për programin e bursës Mobiliteti për studentë, për çdo muaj do ta marrin një bursë. Shuma varet nga distanca midis vendit ku studiojnë dhe vendit ku jetojnë. Sa më larg të kenë nevojë të studiojnë, aq më shumë do të përfitojnë. Pasi që e rritëm mbështetjen për studentët në universitetet publike dhe për studentet vajza e gra në STEM, mbështetjen me bursa do ta zgjerojmë edhe për studentët që vijojnë studimet në shkollimin universitar jopublik, pra në kolegje private. Për këtë do të dyfishojmë buxhetin e ndarë për bursa nga ai i cili e kemi aktualisht. Do të vazhdojmë me prioritet të lartë mbështetja për edukimin e hershëm, sepse pa numër studime kanë treguar që karriera profesionale, cilësia e jetesës për fëmijët në jetën e mëtutjeshme kur do të rriten një ditë, varet tejet shumë nga edukimi i hershëm. Vendi ynë, të dashur qytetarë, i ka 108 000 fëmijë prej 1 deri në 5 vjeç, e krahas rritjes së përfshirjes së tyre në çerdhe publike, do të nisë edhe sistemi i bonove për prindërit që vendosin t'i dërgojnë fëmijët e tyre në çerdhe jopublike. Synimi ynë është që në ciklin parafillor të përfshihen të gjithë fëmijët nga mosha 5 deri në 6 vjeç, e aktualisht janë 20 000 fëmijë të kësaj grupmoshe në vendin tonë. Për të diplomuarit në fushën e pedagogjisë, hyrja në profesion do të bëhet pas licencimit në nivel shtetëror. Licencimi i avancuar i mësimdhënësve në nivelin sipëror do të shoqërohet me rritjen e pagesës për ta. Gjatë vitit 2025 u realizua ky proces për mësuesit e klasave prej 1 deri në 5 dhe për arsimtarët e gjuhës dhe të matematikës. Gjatë mandatit të ri do të shtrihet në të gjitha lëndët, nivelet dhe profilet. Do të vijojë dhe thellohet procesi i rishikimit dhe i rivlerësimit të të gjitha teksteve shkollore. Nga gjuha dhe matematika që i rishikuam tashmë, do të vazhdojmë me të gjitha tekstet e tjera për arsimin parauniversitar. Për disa lëndë do të nisë përkthimi dhe digjitalizimi i materialeve shkollore. Mësimi plotësues po përgatitet si program i veçantë dhe i shtrirë në të gjitha shkollat e vendit. Me të nis vala e re për transformimin cilësor të mësimdhënies në shkollat tona. Do të hapen 5 gjimnaze të specializuara për shkenca natyrore, teknologji, gjuhë dhe arte. Për profesionistët me doktoratura dhe kualifikim të lartë që angazhohen në shkollat e komunave më të largëta, do të ketë bonus të veçantë për angazhimin e tyre. Do ta nisim zbatimin e shkollës gjithëditore me shtrirje graduale në të gjitha shkollat, me artin, sportin dhe mësimin digjital si pjesë të programit. Investimet në përmbajtje, infrastrukturë, laboratorë, kabinete dhe aktivitete jashtëkurrikulare do të krijojnë kushtet për organizimin e mësimit gjithëditor. Këtë vit, në bashkëpunim me Ministrinë e Sportit, do të nisim përgatitjen e programit të garave shkollore në sporte kolektive e individuale si hap i parë drejt ligave të shkollave. Arsimin dhe sportin do ta lidhim fort ngushtë, e garat sportive edukojnë për konkurrencë fer. Garat sportive edukojnë për konkurrencë fer dhe me rregulla dhe njëkohësisht e zvogëlojnë dhunën jo vetëm nëpër shkolla në mesin e adoleshentëve. Për fëmijët me nevoja të veçanta do të kemi program të zgjeruar ndihme në shkollë me logopedë, psikologë, aktivitet sportiv dhe aktivitete rekreative të veçanta. Për arsimin dual dhe profesional do të krijojmë platformën me profilet e secilit të diplomuar për qasje në tregun e punës, teksa do t'i shtojmë edhe 10 profile të reja. Në arsimin profesional do të vijojë forcimi me investime në mjete mësimore, marrëveshje me industrinë dhe fushat ku përgatiten nxënësit. Krahas këtyre masave, do të krijojmë shërbimin profesional të këshillimit në karrierë në shkolla, me këshilltarë të trajnuar dhe orientim të hershëm të nxënësve drejt profesioneve që kërkohen në tregun e punës në Kosovë. Digjitalizimi i certifikatave dhe i materialeve shkollore, platforma digjitale për menaxhimin e shkollave e ditarëve janë hapat tonë të radhës. Klasat do t'i pajisim me tabela të mençura, do të shtrijmë internet me shpejtësi të lartë në 1000 institucione të arsimit parauniversitar, duke siguruar qasje falas në internet. Universitetet publike do të profilizohen sipas drejtimeve kërkimore shkencore dhe aplikative. Do të mbështeten programet e kërkimit shkencor dhe do të nisë financimi i universiteteve publike bazuar në performancë dhe cilësi akademike. Përmes ristrukturimit të Fondit të Shkencës dhe fuqizimit të institucioneve universitare, profesorëve universitarë do t'u krijohen mundësi për të ardhura shtesë mbi pagën bazë. Kjo përmes punës shkencore, shërbimeve profesionale dhe projekteve të bashkëpunimit ndërkombëtar. Në Qendrën e Studentëve të Universitetit të Prishtinës “Hasan Prishtina” do të ndërtojmë një konvikt të ri dhe tri salla të reja për Bibliotekën Universitare brenda Qendrës së Studentëve. Çdo qytetar i yni, në kuadër të shëndetësisë publike dhe zotimit tonë për investime gjithnjë e më të mëdha, do ta ketë mjekun familjar dhe do të jetë brenda regjistrit të kujdesit parësor shëndetësor. Prej vitit të ri fillon plani për kontrollin dhe mbikëqyrjen shëndetësore për çdo qytetar. Çdo vit. Secili e secila do të ketë një kontroll të plotë mjekësor. Sistemi i njohur si check-up do të parandalojë, ndihmojë dhe mbështesë kundrejt çdo rreziku që vjen nga problemet shëndetësore. Pastaj, vizitat parandaluese të rregullta për grupmoshat e rrezikuara do të standardizohen në institucionet e kujdesit parësor shëndetësor, me qëllim zbulimin e hershëm dhe parandalimin e sëmundjeve malinje. Përmes investimeve në kujdesin parësor shëndetësor do të forcohet mbështetja për nënat dhe fëmijët që nga periudha e shtatzënisë deri në moshën 6-vjeçare. Përveç kontrolleve të rregullta për gratë shtatzëna dhe vizitës pas lindjes në shtëpi, çdo fëmijë në Republikën e Kosovës deri në moshën 6 vjeç do të ketë vizita të rregullta për të ndjekur dhe mbikëqyrur zhvillimin e tij apo të saj. Do ta nisim një program të ri për mbrojtjen e shëndetit dhe mirëqenies fizike e mendore. Kësisoj parandalimi, aktiviteti fizik dhe mirëqenia do të jenë pjesë e jetës së përditshme komunitare. Përmes programit Lëvizim për shëndetësi do të nisim investime publike për aktivitete rekreative dhe sportive në të gjitha komunat. Sporti është zgjidhja më e mirë për pasivitetin e të rinjve dhe kontribuues i madh për shëndetin fizik dhe mendor. Qëllimi ynë është promovimi i jetës së shëndetshme dhe parandalimi i sëmundjeve kronike. Do të ndërtojmë një sistem modern të sigurisë ushqimore me kontrolle të rrepta dhe standarde të larta, që mbron shëndetin e qytetarëve dhe garanton cilësinë e çdo produkti në treg. Pas hyrjes në fuqi të Ligjit për sigurime shëndetësore, i cili u votua në lexim të dytë dje një muaj, hapet rruga drejt funksionalizimit përfundimtar të sistemit të sigurimeve shëndetësore. Aktualisht, shërbimet shëndetësore në institucionet publike mbulohen kryesisht nga buxheti i shtetit. Sigurimet shëndetësore, të dashur qytetarë, nuk nënkuptojnë shërbime falas. Ato janë mekanizëm solidariteti dhe mbrojtjeje sociale, i financuar nga shteti, punëdhënësit dhe punëtorët. Në këtë mënyrë, askush nuk do të përballet me varfërim apo falimentim si pasojë e një sëmundjeje a ngjarjeje të rëndë shëndetësore. Përfitimi i parë për qytetarët nga Ligji i sigurimeve shëndetësore që miratuam është lista e rimbursueshme e barnave. Me këtë listë, për herë të parë mbështeten qytetarët për shpenzimet e barnave jashtëspitalore. Secili qytetar me letërnjoftim dhe me recetën e lëshuar nga mjeku do të mund të paraqitet në barnatore dhe të pajiset me barnat nga lista e barnave që subvencionohen. Për listën esenciale të barnave, buxheti do të rritet deri në 100 milionë euro. Gjithashtu, çmimet e barnave tashmë janë unifikuar në gjithë vendin tonë. E në mandatin e ri do ta decentralizojmë në tërësi shërbimin shëndetësor. Nga punët e para në këtë drejtim do të jenë shërbimet mjekësore onkologjike në spitalet e përgjithshme. Kështu, të sëmurët do të kursehen nga udhëtimi dhe mundimi, krahas tyre do të sigurohen edhe shërbimet e dializës aty ku ende nuk ofrohen. Për këtë do të investojmë në çdo spital rajonal, duke shtuar pajisje, shërbime të reja dhe infrastrukturë moderne. E gjatë vitit 2026, në të cilin ndodhemi tani, do të zbatohet plani për funksionalizimin e shërbimit të rezonancës magnetike në Spitalin e Përgjithshëm të Gjakovës, Ferizajt dhe Gjilanit. Ju e dini, të dashur qytetarë, se para qeverisjes sonë për 20 vjet. kanë qenë vetëm dy rezonanca magnetike në Kosovë. Në mandatin tonë i shtuam tri, në Pejë, në Prizren dhe në pediatri në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, e tash pra në mandatin e ardhshëm dhe atë qysh në këtë vit do të zbatohet plani edhe për tri të tjera në Gjakovë, Ferizaj dhe Gjilan. Ndërkaq, në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës do të vendoset në përdorim rezonanca magnetike 3 Tesla e teknologjisë së fundit. Po punohet në ndërtimin e spitaleve të reja në Mitrovicë dhe në Ferizaj. Spitalet e përgjithshme në gjithë vendin do të transformohen në infrastrukturë, teknologji mjekësore dhe zgjerim të shërbimeve shëndetësore. Spitalet do të kenë pajisje diagnostike, laboratorë të avancuar për realizimin e analizave dhe shërbime bashkëkohore. Gjatë fillimit të mandatit, çdo spital publik në vend do të pajiset me shërbimin e tomografisë kompjuterike apo CT-së, siç njihet në mënyrë të popullarizuar. Kështu qytetarët do të kenë qasje të barabartë në diagnostikim në të gjitha rajonet e Republikës. Do të rritet dhe intensifikohet programi i trajnimit profesional dhe specializimit të stafit shëndetësor. Fokusin do ta kemi në shërbimet deficitare në sistemin publik dhe avancimin e stafit të mesëm mjekësor. Poliklinika specialistike do të ndërtohen në Drenas, Sharrë, Viti, Rahovec dhe Leposaviq, ashtu siç është bërë tashmë në Podujevë. Ato do të ofrojnë shërbime publike të specializuara, duke e lehtësuar marrjen e kujdesit mjekësor dhe duke ulur shpenzimet për buxhetin familjar. Do t'i hapim poliklinikat specialistike stomatologjike në Prishtinë, Pejë, Gjakovë, Prizren, Gjilan, Mitrovicë, Ferizaj dhe Podujevë. Këto klinika do të ofrojnë shërbime stomatologjike publike cilësore dhe të përballueshme. Do të ndërtojmë rrjetin e laboratorëve publikë që të mbulojë të gjitha llojet e analizave. Kostoja e shërbimeve do të jetë e përballueshme për çdo qytetar. Nëpërmjet programit “1 miliard euro për prodhuesit” do të mbështesim prodhimin e produkteve medicinale brenda vendit, si një masë strategjike për sigurinë e furnizimit. Përmes mbështetjes më të madhe për bujqësinë në rajon, e kemi rikthyer besimin se mbështetja shtetërore ndahet drejt, por edhe se nga puna në bujqësi mund të jetohet e fitohet me dinjitet. Mbi 120 000 fermerë kanë përfituar mbi 300 milionë euro në grante dhe subvencione. Për herë të parë mbështetja ka shkuar te fermerët realë, duke ndalur abuzimet dhe shpërdorimet që për vite me radhë e kanë dëmtuar sektorin e bujqësisë. E në mandatin e ri, përqendrimi ynë do të jetë rregullimi i tregut të prodhimeve bujqësore. Do të mbështesim rritjen e produktivitetit, konkurrueshmërisë, pastaj sigurinë ushqimore, rrjetëzimin e mbledhjes dhe shpërndarjes së produkteve bujqësore. Pas subvencionimit të akcizës së naftës për fermerët, tash do të krijojmë skemën kombëtare të sigurimit të prodhimit bujqësor nga fatkeqësitë natyrore. Fermeri nuk do të presë me muaj të tërë për vlerësime dhe dëmshpërblime. Do të ndërtojmë sistem të strukturuar sigurimi që mbron ekonominë familjare dhe prodhimin vendor. Do t'i rrisim investimet në prodhimin vendor bujqësor përmes mbështetjes direkte të fermave, pemishteve, serrave dhe blegtorisë. Investimet do të ndihmojnë në uljen e kostos së prodhimit, rritjen e rendimentit dhe forcimin e konkurrueshmërisë së produkteve bujqësore të Kosovës brenda dhe jashtë vendit. Të gjitha prodhimet e fermerëve tanë do të përkrahen me standardizim, certifikim dhe shitje. Çdo prodhim i standardizuar dhe i certifikuar do të ketë treg të garantuar. Prodhimet tona të certifikuara do të jenë të mbrojtura me ligj. E do të mbështesim krijimin e organizatave të prodhuesve, kooperativave bashkëkohore dhe bashkëpunimin mes fermerëve për grumbullimin e përpunimin deri te shitja e përbashkët e prodhimit. Kësisoj i rrisim kapacitetet për eksport dhe sigurojmë kontraktim të produkteve bujqësore. Prioritet do të jetë zhvillimi i kapaciteteve për përpunimin e mishit edhe të qumështit, magazinimin, zinxhirin e ftohtë dhe standardizimin e produkteve bujqësore. Qeveria do të mbështesë investimet në certifikimin për eksport sipas standardeve evropiane, për t'u mundësuar fermerëve dhe prodhuesve të Kosovës qasje në tregjet rajonale dhe evropiane. Do të hapet mundësia për aplikim për grante gjatë tërë vitit. Kështu, fermeri nuk do të ketë më ngarkesën edhe stresin e përgatitjes së projekt-aplikimit për një kohë të shkurtër. Ai do të përgatitet më mirë dhe do të aplikojë në sektorin ku ka përvojë dhe treg për shitje. Vëmendje e veçantë do t'i kushtohet zgjatjes së sezonit prodhues, rritjes së vlerës së prodhimit dhe aspektit shumëqëllimor. Do të përkrahim fermat dhe fermerët me grante të vogla për t'i bërë më rentabile përmes bashkëpunimit, standardizimit, grumbullimit, përpunimit dhe kontraktimit të prodhimit me blerësit. Kemi planifikuar mbështetje dedikuar edhe të rinjve që duan të punojnë e të investojnë në bujqësi. Do t'i financojmë fermat e reja. Prioritet do të kenë projektet inovative, bujqësia ekologjike, prodhimi me vlerë të shtuar dhe iniciativat të cilat hapin vende pune nëpër fshatra, në zonat rurale. Pas eliminimit të dhjetëra dokumenteve dhe ditëve të humbura për aplikim për subvencione, që në vitin e dytë të mandatit tonë të ri do të krijohet mundësia për të aplikuar nga shtëpia. Fermeri do të mund ta përcjellë online dhe përmes telefonit gjithë procesin, nga aplikimi deri te pagesa e subvencionit. Karta e-Fermeri do të ketë identitet dhe integritet të mbrojtur. Ajo do të jetë e sigurt për blerjen e inputeve, marrjen e këshillave, përfitimin e subvencioneve, qasjen në financa dhe deri te shitja e prodhimit. Karta garanton që blerja e pesticideve, plehrave dhe farërave të jetë e duhura, pra e saktë në sasi dhe në cilësi për secilin fermer dhe për çdo kulturë që e kultivon. Krijimi i sistemit të thjeshtë elektronik për regjistrimin e punëtorëve sezonalë i ndihmon fermat. Bujqit dhe bizneset bujqësore do të mund t'i regjistrojnë përkohësisht punëtorët, pa procedura të rënda burokratike. Në këtë mënyrë formalizohet puna sezonale dhe ajo njihet më pastaj si përvojë pune për secilin. Do të krijojmë tri zona të hortikulturës intensive, në forcim të prodhimit vendor e për vende të reja të punës. Jemi të vendosur për zhvillimin e prodhimit bujqësor ekologjik, sepse ai është jetik për shëndetin e popullsisë. E për këtë do të mbështesim me prioritet të lartë ata fermerë që investojnë në këtë drejtim. Do të bëjmë rehabilitimin, modernizimin dhe zgjerimin e sistemit të ujitjes. Aty ku ka sistem ekzistues, ai do të rehabilitohet dhe modernizohet. Aty ku mungon, do të planifikohet shtrirja e tij. Krahas ndërtimit të digave, do të shtojmë investime në sisteme të reja dhe efikase të ujitjes. Me ujitje funksionale dhe moderne, fermeri punon dhe investon në kultura rentabile. Ferma shndërrohet në ekonomi prodhuese, e cila edhe siguron tregun vendor, edhe na i rrit eksportet jashtë vendit tonë. Sa i përket furnizimit me ujë të pijes, Sa i përket furnizimit me ujë të pijes, do të përfundojmë projektimin dhe më pas ndërtimin e gjithë rrjetit të ujësjellësit në të gjitha lokalitetet e banuara ku mungon ai. Për të garantuar sigurinë e furnizimit me ujë, do të nisë puna për pesë diga të reja. Do të ndërtohen pesë rezervuarë për ujë të pijes, ujitje dhe industri, ndërsa për katër të tjerë janë duke u përgatitur studimet e fizibilitetit. Rezervuarët që do të ndërtohen janë rezervuari i poshtëm i Firajës në Shtërpcë, rezervuari i Pollatës në Podujevë. Rezervari i Kuçicës në Skënderaj, Rezervari i Dragaqinës në Suharekë dhe Rezervari i Desivojcës në Kamenicë, Dardani. Në fshatrat tona, të nderuar të pranishëm, ka shumë probleme me kanalizimet, përkatësisht me mungesën e tyre. Zgjidhja që e adreson me efikasitet këtë problem madhor janë impiantet e vogla. Çdo fshat i madh dhe grup fshatrash do ta kenë impiantin e vet të trajtimit të ujërave. Puna me impiantet e vogla do të nisë nga kanalizimet pranë rrjedhave të lumenjve dhe burimeve ujore. Mbrojtja nga përmbytjet do të adresohet përmes një aksioni për riparimin dhe ndërtimin e argjinaturave të lumenjve. Rivitalizimi i ekosistemeve ujore do të trajtohet si prioritet strategjik për mbrojtjen e mjedisit dhe përmirësimin e cilësisë së jetës. Paralelisht, do të nisë rigjallërimi i rrjedhës së lumit Lepenc dhe lumit Drin përmes rehabilitimit mjedisor, pastrimit dhe rregullimit të brigjeve e të shtratrave të lumenjve, si dhe ndërtimit të shtigjeve rekreative për ecje dhe çiklizëm, duke i kthyer këto zona në hapësira funksionale për qytetarët dhe turizmin lokal. E për të rritur efiçiencën dhe menaxhimin e qëndrueshëm të ujit, meqenëse edhe më tej kemi shumë humbje të ujit në sistem, do të ofrohet mbështetje financiare për ndërtimin e sistemeve të grumbullimit dhe shfrytëzimit të ujit të shiut për ujitje dhe nevoja sanitare. Kjo masë synon kursimin e burimeve ujore, uljen e kostove për familjet dhe bizneset, si dhe krijimin e praktikave më të qëndrueshme në përdorimin e ujit. Përballueshmëria e çmimeve, pavarësia energjetike dhe ndikimi në shëndet janë parësore për politikën tonë energjetike. Prandaj, të dashur qytetarë, do të investojmë në kapacitete elektroenergjetike që bazohen në burime vendore, në sisteme të ngrohjes qendrore dhe në efiçiencë të energjisë. Njëherazi, do të punojmë për modernizimin e sistemit energjetik dhe integrimin e tregut të energjisë elektrike në nivel rajonal dhe evropian. Për siguri të furnizimit, vijojnë investimet në termocentralet Kosova A dhe Kosova B. Kështu po rrisim kapacitetin e tyre për së paku 20 vite dhe e ulim ndotjen në mbrojtje të shëndetit. Kapaciteti prodhues i termocentralit Kosova B po rritet së paku 20%, apo 120 megavat bruto. Emetimet e pluhurit ulen për 97%, ndërsa emetimet e oksideve të azotit ulen për 75%. Rehabilitimi i thellë i njësive të termocentralit Kosova A do bëhet, e kjo e rrit kapacitetin prodhues për 60%, 80 megavat bruto për një njësi, e deri në fund të mandatit tonë, së paku dy njësi, pra 160 megavat shtesë në termocentralin Kosova A. Me investime publike e private, kapacitetet e burimeve të ripërtrishme po trefishohen. Nga projektet e nisura do të kemi së paku 305 megavat kapacitete të erës dhe 250 megavat kapacitete diellore, duke arritur që 20% e energjisë që konsumojmë të vijë nga burimet e pastra të ripërtëritshme të energjisë. Sistemi i baterive për rezerva, 340 megavat orë energji, e rrit stabilitetin e rrjetit elektroenergjetik, integron burimet e ripërtëritshme në rrjet dhe ndihmon në mbajtjen e çmimeve në nivele të përballueshme. Po e planifikojmë edhe gasifikimin e qymyrit për prodhim të energjisë, projekt i cili do të na hapë mundësi të mëdha e të reja. Njëkohësisht, do të investojmë. Bashkë me Shqipërinë në ndërtimin e kapaciteteve të përbashkëta energjetike. Pas bashkimit të tregut të energjisë elektrike me Shqipërinë, përmes bursës shqiptare ALPEX, Albanian Power Exchange, po vijon integrimi rajonal i tregut. Paralelisht, po bëhen përgatitjet për integrimin e Kosovës në tregun evropian të energjisë elektrike. Do të ndërtojmë sisteme të reja të ngrohjes qendrore. Për shkak se një pjesë të madhe të energjisë elektrike në vendin tonë ne e shpenzojmë për ngrohje gjatë stinës së dimrit dhe jo vetëm. Prandaj, do ta dyfishojmë kapacitetin dhe mbulueshmërinë e ngrohjes qendrore në Prishtinë. Termokosi shton 50 megavat termik. Gjatë mandatit do të përfundojë dyfishimi i kogjenerimit në termocentralin Kosova B, nga 140 megavat termik në 280 megavat termik, projekti i ngrohjes qendrore në Obiliq dhe ngrohja qendrore solare në Prishtinë. Edhe në termocentralin Kosova A do të shtohen 200 megavat termik. Pa vonesa fillon puna me projektet për ngrohjen qendrore në qytetet Gjilan, Ferizaj, Prizren, Pejë, Mitrovicë, Fushë Kosovë, Podujevë dhe Lipjan. E do të vazhdojmë investimet edhe në efiçiencë të energjisë. Me buxhet 150 milionë euro i përkrahim familjet të cilët kanë nevojë për izolimin e shtëpive të tyre. Do të rinovojmë 400 ndërtesa publike si shkolla, spitale e të tjera dhe do të përkrahim financiarisht së paku 8000 familje për izolimin e shtëpive të tyre apo investime të tyre në efiçiencë të energjisë. Do ta nisim rinovimin e banesave shumëkatëshe në Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë, Podujevë dhe Gjakovë, e do ta rrisim mbështetjen me grante për biznese për sisteme solare dhe efiçiencë të energjisë. Sektori minerar është sektor strategjik me rëndësi për ekonominë dhe sigurinë kombëtare. Prandaj do të themelojmë partneritete strategjike në nivel shtetëror për hulumtime dhe investime të përbashkëta në këtë sektor. Do të ndahet një fond prej rreth 50 milionë euro për skanimin e plotë të burimeve tona natyrore dhe për futjen e tyre në ekonomi në funksion të zhvillimit. Trepça do të jetë në qendër të sektorit minerar, ndërkohë që hulumtimet dhe investimet do të zgjerohen edhe në zona të tjera me potencial të lartë. Në Trepçë, si bashkëinvestitor, do të inkuadrohet një korporatë minerare me përvojë të gjatë e reputacion të lartë në bashkëpunim të ngushtë me një nga vendet mike të Republikës sonë. Do të ndjekim politika aktive për uljen e ndotjes së ajrit përmes rregullave parandaluese, do të krijohet brezi i gjelbër Prishtinë-Obiliq-Fushë Kosovë përmes pyllëzimit masiv dhe krijimit të korridoreve të gjelbra mbrojtëse. Do të bëhet gjelbërimi sistematik i autostradave dhe rrugëve nacionale, duke i shndërruar ato në korridore ekologjike, që është një nga masat e menjëhershme që do t'i ndërmarrim. Do të mbyllim të gjitha deponitë ilegale dhe do të krijojmë një sistem të ri modern dhe të sigurt për menaxhimin e mbeturinave. Brenda këtij mandati do të mbyllim përfundimisht deponinë e Mirashit, duke i dhënë fund ndotjes shumëvjeçare në zonën e Obiliqit. Ky, të dashur qytetarë, është një hap vendimtar për mbrojtjen e mjedisit dhe të shëndetit publik. Në të njëjtën kohë, do të caktojmë lokacionin e ri për ndërtimin e një deponie moderne për rajonin e Prishtinës, e cila do të funksionojë sipas standardeve më të larta ekologjike. Do t'i mbrojmë qytetarët nga përmbytjet dhe valët e të nxehtit. Si hap i parë do të funksionalizohet sistemi i paralajmërimit në kohë reale. Do të ripyllëzohen brigjet e lumenjve për të parandaluar vërshimet dhe do të ndihmohen komunat në pastrimin dhe rikonstruksionin e kanaleve kulluese. Blinaja do të transformohet në një park modern edukativ dhe rekreativ me investime të plota për frekuentimin e qytetarëve. E në mandatin e ri, i cili do të jetë edhe mandat i hekurudhave, siç kemi thënë, do të fillojmë me ndërtimin e linjës Gjakovë-Shkodër në kuadër të hekurudhës Prishtinë-Durrës, e cila mbase duhet të vazhdojë deri në Sarandë dhe do të projektojmë linjën hekurudhore që lidh Prizrenin e Ferizajn me Gjilanin dhe Bujanocin. E nisim përgatitjen e linjës Prishtinë - Aeroporti Ndërkombëtar Adem Jashari, e në mandatin e ardhshëm përfundon linja hekurudhore 10 Hani i Elezit - Fushë Kosovë - Mitrovicë - Leshan. Projektet e mëdha infrastrukturore janë lidhja me korridoret kryesore rrugore. Përfundojmë autostradën e Gjilanit deri te Dheu i Bardhë dhe kyçjen në Korridorin 1. Përfundojmë rrugën që e lidh Prizrenin me Tetovën. Fillon ndërtimi i magjistrales së Dukagjinit, e cila lidh Prizrenin, Rahovecin, Gjakovën dhe Deçanin me Pejën dhe Istogun. Rrugët Dollc-Gjakovë dhe Kijevë-Zahaq po finalizohen krahas rehabilitimit dhe modernizimit të gjitha rrugëve rajonale. Synimi ynë është ndërtimi i sa më shumë akseve rrugore lidhëse ndërkufitare, me qëllim përmirësimin e lidhjes ndërmjet vendbanimeve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë, pastaj lidhjeve me Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi. E sigurimi i qasjes përmes infrastrukturës për qendrat historike dhe turistike është po ashtu një nga prioritetet e mandatit që vjen. Programi i ndriçimit të mençur për të gjitha autostradat do të fillojë në këtë mandat të ri, duke rritur sigurinë dhe gjithashtu efiçiencën në kursimin e energjisë. Ndërtimi i Portit të Thatë, i cili e vendos Kosovën në hartën ballkanike të transportit të mallrave, është një nga projektet madhore që do ta finalizojmë. E ju e dini që të gjitha këto janë të mundura për shkak se në vitet 2023, 24 dhe 25 rregullisht i kemi thyer rekordet me shpenzime kapitale. I kemi pas 547 milion euro shpenzime kapitale në vitin 2023, 651 milion euro në vitin 2024, 729 milion euro në vitin 2025 dhe në vitin 2026 dhe secilin vit të mandatit tonë të ri, shpenzimet kapitale vjetore do t'i tejkalojnë 1 miliard euro. E për të pasur edhe efikasitet në shpenzim, do të bëjmë reformim të thellë të sistemit të prokurimit publik, e kjo reformë do të sigurojë pra procese transparente dhe konkurruese në mënyrë që të jemi edhe më të mirë edhe më të shpejtë. Meqë e kemi finalizuar regjistrimin e popullsisë, do të nisim një transformim të thellë dhe të qëndrueshëm për buxhetimin e komunave. Çdo komunë do të marrë financa sipas nevojave reale të popullsisë së saj. Granti i katërt do të zbatohet duke u integruar në këtë skemë të re dhe të përmirësuar të buxhetimit. Buxhetimi i bazuar në të dhëna të sakta mbi popullsinë do të sjellë një transformim të pakthyeshëm në përmirësimin e arsimit, shëndetësisë dhe infrastrukturës urbane e rurale, duke forcuar njëkohësisht edhe ujësjellësin edhe kanalizimin. Lojërat Mesdhetare 2030 janë shtylla kryesore e transformimit të Kosovës në një epiqendër sportive në rajon dhe më gjerë. Pallati i Rinisë dhe Sporteve, Qendra e Studentëve në Prishtinë do të kthehen që të dyja në hapësira moderne mikpritjeje. Qendra akuatike dhe pishinat gjysmoolimpike do të jenë themeli i zhvillimit dhe i cilësisë. Palestrat sportive do të modernizohen të gjitha sipas standardeve ndërkombëtare. Do të realizohen gjithashtu infrastruktura e re për sportet olimpike, atletikën, tenisin, gjimnastikën dhe notin. E plani ynë për infrastrukturën e futbollit, duke përfshirë edhe stadiumin kombëtar dhe të gjitha stadiumet ekzistuese, është transformimi i plotë i tyre dhe ndërtimi i të rejave. Andaj edhe kemi planifikuar investime me vlerë prej çerek miliardi, 250 milionë euro. Në verën e vitit 2030, të dashur qytetarë, në Kosovë do të vijnë afër 5000 sportistë dhe rreth 30,000 turistë të huaj për lojërat mesdhetare në Kosovë. Politikat tona do të vazhdojnë të forcojnë sportin, i cili mbështetet në meritë, llogaridhënie dhe integritet. Financimi i aktiviteteve sportive do të lidhet drejtpërdrejt me performancën, planifikimin dhe përgjegjësinë. Keqpërdorimi dhe favorizimi do të luftohen me zero tolerancë. Programi i ri, i mbështetur fuqishëm nga qeveria, do të përqendrohet në përkrahjen financiare të klubeve sportive të vajzave dhe të klubeve të drejtuara nga vajzat. Kjo përfshin gjithçka nga pagesat për trajneret deri te subvencionimi i veçantë i këtyre klubeve. Sporti bashkëkohor, qysh e dimë, kërkon ekspertizë shumëdisiplinore. Për këtë do të forcojmë kapacitetet e federatave, klubeve dhe institucioneve përmes programeve të specializuara në menaxhim sportiv, shkencë sportive dhe mbështetje të sportistëve gjatë dhe pas karrierës së tyre. Trajnerët janë baza e cilësisë sportive. Do të standardizojmë licencimin, trajnimin dhe avancimin profesional të tyre përmes programeve shtetërore dhe bashkëpunimeve ndërkombëtare. Bashkë me Ministrinë e Arsimit, në mësimin gjithëditor do të koordinojmë programin “Sporti në shkolla” dhe do të krijojmë hapësira publike për aktivitet fizik. Gjithashtu do të sigurojmë modernizimin e stadiumeve, palestrave dhe terreneve ekzistuese në gjithë vendin anembanë, në përputhje me standardet ndërkombëtare, në mënyrë që sporti të jetë i qasshëm për qytetarë të të gjitha moshave, gjinive dhe komuniteteve. Arti dhe krijuesit, të nderuar të pranishëm, kanë mbështetje të plotë dhe të vazhdueshme prej nesh. Synimi për mandatin e ri është zhvillimi i politikave të ekonomisë kreative. Sigurojmë dinjitet dhe mbrojtje sociale për krijuesit. Vendosim një kornizë ligjore të avancuar që njeh dhe mbron punëtorin e pavarur, forcon të drejtat e autorit, siguron monetizimin e drejtë të pronësisë intelektuale dhe garanton konkurrencë të ndershme në treg. Mandati i ri vjen me një mekanizëm të ri ndërsektorial, i cili bashkërendon dhe mbështet zhvillimin e industrive kreative Kosova Krijon. Do të mbështesim ngritjen e kualitetit të produkteve kreative dhe nxisim eksportin krahas pjesëmarrjes në ngjarjet më të rëndësishme ndërkombëtare. Industritë kreative i konsiderojmë si motor për zhvillimin ekonomik dhe shoqëror. Për sektorin kreativ janë parashikuar për katërvjeçarin e ardhshëm 200 milionë euro investime. Ky investim strategjik e bën vendin prodhues e konkurrues në marketing, arkitekturë, librin, artin skenik dhe vizuel, dizajn industrial dhe modë, film, artizanat, video-lojëra dhe shërbime të teknologjisë së informacionit dhe të komunikimit. Do të themelohet rrjeti i kinemave publike në rajonet kryesore të Kosovës, duke bërë koordinimin, mbështetjen, por edhe hapjen e kinemave nga ndërmarrësia private. Për krijuesit dhe performuesit do të vazhdojë mbështetja e artistëve të pavarur dhe e ansambleve rezidente. Krijimtarinë artistike do ta lidhim ngushtë me tregun e punës, duke siguruar kompensimin e duhur për prodhimet kulturore. Do të vazhdojë modernizimi i objekteve kulturore, duke i transformuar në qendra bashkëkohore. krijimi dhe ndërveprimi. Kurrë më afër nuk ka qenë realizimi i një projekti si Teatri i Operës dhe i Baletit dhe Muzeu i Artit Bashkëkohor. Ato do të bëhen pika referimi globale, duke ofruar hapësira të denja për krijimtari dhe bashkëpunime ndërkombëtare. Mandati i kaluar, siç e dimë, u fokusua në shpëtimin e monumenteve. Në mandatin e ri për trashëgiminë kulturore do të kalojmë nga mbrojtja fizike në funksionalizim bashkëkohor. Monumentet do të vihen në shërbim të ekonomisë, komunitetit, turizmit. Arkeologjia do të mbetet prioritet i lartë përmes investimeve në gërmim, studim dhe menaxhim. Zonat arkeologjike do të vazhdojnë të jenë prona shtetërore. Qendrat historike do të rijetësohen në shërbim të turizmit, në bashkëpunim me banorët dhe bizneset lokale. E mandati ynë që kishim të dashur qytetarë, do të hyjë në histori, sepse është mandat kur janë bërë zbulime tejet të rëndësishme arkeologjike. Për shembull, është zbuluar që qyteti i Prizrenit, kryeqyteti ynë kulturor e historik, është 8 shekuj më i vjetër se që është pandehur më parë dhe në anën tjetër Ulpiana në periferi të Prishtinës është vendi në të cilën është zbuluar mbishkrimi Dardania në kuadër të një tempulli qytez që perandori Justinian në shekullin e VI ia ka bërë dhuratë gruas së tij Teodora. Pra, mbishkrimi Dardania në Justiniana Secunda. Më tej, programi për muzetë do të zgjerohet në shumë komuna. Do të nisë puna konservuese në kullat e rezistencës brenda kompleksit memorial Adem Jashari në Prekaz. Trashëgimia shpirtërore do të dokumentohet dhe promovohet, duke u integruar në planet hapësinore dhe zhvillimore të vendit. E gjatë mandatit të ri do të nisë edhe themelimi i Muzeut të Gjenocidit, ndërkaq do të përfundojë memoriali i fëmijëve të vrarë gjatë luftës. Do të vazhdojë konservimi dhe restaurimi i objekteve të kulteve fetare, e programi i ri dhe intensiv do të mbështesë zejet tradicionale në çdo qytet të Kosovës, duke regjistruar dhe vitalizuar artizanatin lokal. E kemi kaluar gjysmën e zotimeve tona. Krahas themelimit të Ministrisë për Vlerat e Luftës në mandatin e ri, do të vazhdojë mbështetja institucionale për kategoritë e dala nga lufta. Programet tona do të forcojnë trajtimin dinjitoz, ruajtjen, dokumentimin dhe promovimin e trashëgimisë së luftës çlirimtare, e bartëses së saj Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, si dhe zhvillimin e mekanizmave shtetërorë për kujtesën tonë kolektive. Do të vazhdojë mbështetja institucionale dhe trajtimi dinjitoz për viktimat civile të luftës dhe familjet e tyre. Pastaj, kjo të bëhet përmes forcimit të përkujdesjes shtetërore, ruajtjes së memories kolektive dhe dokumentimit të krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë, për çfarë e kemi një institut të jashtëzakonshëm tash e gati 3 vjet. Zbardhja e fatit të të zhdukurve me dhunë nga regjimi i Millosheviqit do të mbetet obligim i pandalshëm shtetëror dhe kombëtar. Pas rikthimit të kësaj çështje në qendër të dialogut ndërkombëtar dhe shtimit të presionit institucional ndaj Serbisë për hapjen e arkivave, angazhimi ynë do të vazhdojë deri në ndriçimin e fatit të secilit të zhdukur dhe vendosjen e drejtësisë për familjet e tyre. Vetingu në drejtësi është i domosdoshëm për reformim dhe për rikthimin e besimit në sistemin tonë të drejtësisë. Prandaj do të vazhdojmë punën për gjetjen e mënyrës së jetësimit të tij. Në mandatin e ri do të vazhdojë mbështetja për hetimin dhe gjykimin e krimeve të luftës, si dhe sjellja para drejtësisë e kriminelëve që e zbatuan gjenocidin shtetëror të regjimit të Millosheviqit. Krahas themelimit të Byrosë për sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme dhe masave të tjera për forcimin e shtetit të së drejtës, çështjet si prona, trashëgimia, dhuna në familje, divorcet dhe alimentacioni nuk mund të presin dekada për t'u zgjidhur. Familjet dhe problemet e tyre duhet të trajtohen shpejt dhe me efikasitet. Përgjigjja jonë është themelimi i Gjykatës për Çështje Familjare, e cila me prioritet do t'i trajtojë rastet, të cilat qytetarët i adresojnë në gjykata. Do të digjitalizohet rrënjësisht sistemi i drejtësisë, nga dorëzimi online i padisë deri te zgjidhja e saj. Proceset që aktualisht zgjasin deri në 5 vjet për kontestet administrative ta zëmë, por edhe ato civile, komerciale, që besa edhe penale, do të bëhen më të shpejta dhe transparente. E njëjta qasje do të zbatohet edhe në nivelin e Apelit dhe Gjykatës Supreme. Kjo kursen edhe kohë, edhe para, edhe energji, edhe nerva për çdo familje. Do të themelohet Prokuroria e re e specializuar për çështjet e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Nuk ka asgjë më të rëndësishme për drejtësinë se të sigurohet që institucioni i hetimit është në nivel të detyrës përballë rrjeteve kriminale të organizuara kundër shtetit dhe rendit kushtetues e ligjor. Zyra për Hetime Disiplinore do të ketë një strukturë të re që garanton balancë dhe kontroll efektiv ndërmjet pushteteve. Duhet rritur llogaridhënia e Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe të Këshillit Prokurorial të Kosovës për veprimet e tyre. Zyra do të trajtojë ankesat dhe pretendimet për sjellje të papërshtatshme nga gjyqtarët dhe prokurorët. Procesi disiplinor mund të iniciohet edhe ex officio, sipas detyrës zyrtare. Zyra do t'i mbledhë provat dhe do t'i paraqesë çështjet përpara komisioneve disiplinore të KGK-së dhe KPK-së. Gjatë mandatit të ri do të vijojmë punën për rend dhe ligj në gjithë vendin, pa kompromis. E krahas luftës kundër krimit të organizuar, siguria rrugore, siguria në shkolla dhe policimi në komunitet do të jenë prioritet i mandatit të ri. Do të vazhdojë mbështetja e policisë dhe institucioneve të sigurisë me pajisje të specializuara dhe bashkëkohore. Do të rrisim investimet në shkollimin, trajnimin profesional dhe specializimin e zyrtarëve policorë, si në vend ashtu edhe jashtë tij. Po ashtu do të vazhdojë pajisja e policisë me armatim bashkëkohor dhe adekuat, në shërbim të rendit publik dhe të sigurisë. Do të transformohen tërësisht stacionet policore në gjithë vendin, për të krijuar kushte dinjitoze pune për zyrtarët policorë dhe shërbime me cilësi të lartë për qytetarët. E nisëm punën për programin e pensionimit të parakohshëm, të shkallëzuar sipas moshës dhe profileve. Për këtë qëllim, të nderuar të pranishëm, do të themelohet edhe fondi i financimit. Faza e parë do të nisë nga mosha 63 vjeç, duke u ulur vit pas viti deri në 55 vjeç. Natyrisht, për ata që duan të pensionohen, për çfarë ne nuk e inkurajojmë askënd. Sistemi i gradave në Policinë e Kosovës do të përmirësohet rrënjësisht. Më datë 26 qershor, pra pasnesër një muaj, më 26 qershor sivjet, për herë të parë policëve që gjatë 10 viteve të fundit nuk u është dhënë mundësia për gradim sipas meritës, do t'u krijohen kushtet për të aplikuar dhe testuar për dy grada njëherazi, e proceset e tjera do të pasojnë gjatë mandatit. Gjithashtu, me qëllim të mbështetjes së vajzave dhe grave në polici, si dhe avancimit të tyre, do të mundësohet. organizimi i procedurave të veçanta të gradimit. Po e avancojmë njësinë e dronëve dhe të antidronëve. Kështu forcojmë mbikëqyrjen dhe gatishmërinë për t'u përballur me format e reja të rreziqeve të sigurisë. Vendi do të ketë kufij të sigurt dhe të menaxhuar me teknologjitë më të avancuara. Qendra Kombëtare për Menaxhimin e Kufirit do të modernizohet për të garantuar sigurinë, për të lehtësuar qarkullimin e mallrave dhe njerëzve dhe për të parandaluar aktivitetet kriminale. Gjatë këtij viti do të iniciohet nisma ligjore dhe do të themelohet Xhandarmëria e Republikës së Kosovës. Xhandarmëria e Republikës së Kosovës është një prej prioriteteve të qeverisë suaj, qeverisë tonë, për forcimin e kapaciteteve shtetërore të sigurisë. Misioni i saj do të jetë mbrojtja e sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës së Kosovës, përmes sigurimit të kufijve, luftimit të terrorizmit, menaxhimit të situatave me rrezikshmëri të lartë dhe mbrojtjes së infrastrukturës kritike dhe objekteve strategjike të vendit tonë. Për ushtrinë tonë, gjatë katër viteve të ardhshme do të ndajmë mbi 1 miliard euro, duke siguruar fuqizim, pajisje moderne dhe trajnime të avancuara për Forcën tonë të Armatosur. Do të thellojmë dhe zgjerojmë bashkëpunimin ndërkombëtar, si bilateral ashtu edhe multilateral, me shtetet anëtare të NATO-s. Me arritjet që ka ushtria jonë, është koha të përshpejtojmë përgatitjet për anëtarësim në Aleancën Veriatlantike. Gjatë mandatit të ri do të zhvillohet industria ushtarake “Made in Kosova”. Fokus do të kemi prodhimin e dronëve ushtarakë dhe teknologjive të avancuara për rritjen e kapaciteteve mbrojtëse dhe gatishmërisë për misionet bashkëkohore. Brenda këtij viti, pra 2026, do të nisë prodhimi i municionit në Kosovë, ndërsa tashmë është finalizuar zhvillimi i robotëve të parë dhe po punohet për fillimin e prodhimit edhe të pajisjeve të tjera ushtarake të teknologjisë së lartë. Kështu e forcojmë industrinë vendore të mbrojtjes dhe vetëqëndrueshmërinë tonë shtetërore. Fuqizimi i ushtrisë do të vijojë përmes blerjeve të sistemeve të ndryshme të armatimit, stërvitjes dhe edukimit brenda vendit, në bashkëpunim me Shqipërinë dhe në akademitë më të shquara ushtarake të vendeve partnere. Do të krijojmë njësinë ushtarake të përbashkët me Forcat e Armatosura të Republikës së Shqipërisë. Së bashku do të nisim Së bashku do të nisim programin e fuzionimit për edukimin ushtarak dhe bashkëprodhimin e pajisjeve dhe sistemeve të armatimit. Rekrutimi i kadetëve të rinj do të vazhdojë me ritëm të shtuar. Synojmë që brenda mandatit të ri të kemi 1000 gra dhe vajza ushtarake, oficere dhe ushtare, duke përforcuar pjesëmarrjen në ushtri. Programi i mbrojtjes gjithëpërfshirëse do të zbatohet në gjithë vendin. Kjo do të thotë që secili qytetar, në rast të konfliktit të armatosur ose në rast të fatkeqësive natyrore, do ta dijë edhe vendin edhe funksionin në atë situatë. Dhe secili rezervist vullnetar do ta ketë trajnimin adekuat dhe armatimin personal të nevojshëm për rastet, nevojat e mobilizimit. Do të mundësojmë kalimin e profesionistëve ushtarakë nga mërgata me origjinë që janë nga Kosova, që shërbejnë në ushtritë e vendeve aleate, të vijnë në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Të njëjtën mundësi do ta kenë edhe profesionistët ushtarakë nga Shqipëria. Do të forcojmë më tej marrëdhëniet strategjike të vendit me partnerët ndërkombëtarë dhe do të sigurojmë një ushtri moderne, të aftë dhe profesionale, të gatshme për të gjitha sfidat e sigurisë. Do të dyfishojmë rrjetin e atasheve të mbrojtjes. dhe do të zgjerojmë numrin e shteteve partnere me të cilët nënshkruajmë marrëveshje SOFA, duke na afruar drejt anëtarësimit të plotë në NATO. Do të zgjerojmë dhe thellojmë marrëdhëniet dypalëshe edhe me shtetet mosnjohëse, veçanërisht ato që janë anëtare pjesë e NATO-s, Bashkimit Evropian dhe Këshillit të Evropës. Synojmë drejtimin e së paku një nisme rajonale dhe organizimin e konferencave dhe samiteve të rëndësishme në kuadër të integrimit të gjashtë shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Fuqizimi i pasaportës së Republikës së Kosovës në të gjitha kontinentet është gjithashtu ndër prioritetet tona kryesore. Do të punojmë për marrëveshje dypalëshe për lirimin nga regjimi i vizave edhe me vende të tjera. Kështu krijojmë mundësi të reja ekonomike, tregtare, kulturore dhe arsimore për qytetarët. Do të fuqizojmë kapacitetet e shërbimit diplomatik dhe të Ministrisë së Punëve të Jashtme e Diasporës për të luftuar dezinformimin, i cili gjenerohet dhe shpërndahet nga vendet autoritare në rajon, Evropë dhe kontinente të tjera. Do të hapim më tej Ministrinë e Punëve të Jashtme e Diasporës dhe shërbimin tonë anembanë diplomatik për kuadrot e reja të vendit, e sidomos të mërgatës tonë. Agjencia e re për Investime dhe Eksport, Kosova Invest, së bashku me rrjetin e atashëve ekonomikë dhe tregtarë, do të ndihmojë në rritjen e investimeve të jashtme, si dhe gjetjen e tregjeve të reja për eksportin e prodhimeve vendore. Njëjtë do të veprojmë me rrjetin e atashëve kulturorë për promovimin e artit dhe të kulturës së vendit tonë, duke krijuar mundësi të reja për artistët dhe studentët e artit. Marrja e statusit të vendit kandidat në Bashkimin Evropian do të mbetet një nga angazhimet tona kyçe. Më 15 dhjetor 2022, në Pragë të Republikës Çeke, zyrtarisht patëm dorëzuar aplikimin për anëtarësim në Bashkim Evropian, me synim për marrjen e statusit të vendit kandidat. Synimi ynë është që deri në vitin 2030 Kosova të ketë përmbyllur me sukses të gjithë kapitujt nga procesi i integrimit dhe të avancojë në negociatat për anëtarësim në Bashkim Evropian, e kjo pa dyshim që do të na ndihmojë jashtëzakonisht shumë në reformën e sistemit të drejtësisë, në reformën arsimore, shëndetësore dhe në veçanti në reformën e administratës publike e të zhvillimit ekonomik tonë në përgjithësi, si sektorit privat, po ashtu edhe atij publik. Të dashur qytetarë, E kam pasë edhe një faqe tjetër, nuk po e di ku më ka mbet me zotime, por edhe nëse nuk është e shtypur këtu, është atje në kompjuter kur është shkru. E atë faqen me ato zotimet që s'i kam sonte, do ta themi në tubimet përgjatë këtyre dy javëve, drejt 7 qershorit, por duhet të sigurohemi që secili qytetar i Republikës, të gjithë ju me familjet, farefisin, miqtë, shokët, dashamirët, kushërinjtë e afërt e të largët, ta ushtroni të drejtën, ta shfrytëzoni mundësinë për të votuar për një fitore edhe më të madhe, sepse kur 51.1% nuk janë mjaft, atëherë besojmë, shpresojmë, urojmë që 60% e më shumë do të jenë mjaft dhe ai inati i bllokut opozitar nga viti i kaluar, i cili është zbehur në këtë vit, do të fashitet plotësisht pas zgjedhjeve të radhës. E ne dëshirojmë, e ne dëshirojmë që qytetari të jetë aktiv, sepse ne duam që shteti të jetë aktiv. Një shtet i cili është pjesëmarrës dhe i barabartë në gjitha nismat rajonale. Të angazhohemi për integrim të plotë në tregun e përbashkët rajonal dhe zbatimin e të gjitha obligimeve të cilat dalin nga procesi i Berlinit. Kosova do të jetë plotësisht e harmonizuar me politikën e përbashkët të jashtme të sigurisë të Bashkimit Evropian edhe gjatë mandatit tonë të ri. E plani i zgjerimit të Bashkimit Evropian paraqet një mundësi të shkëlqyer për përshpejtimin e reformave tona për integrim evropian. Tash, agjenda e reformave për vitet 2025-2028 do të jetë prioriteti ynë për të përfituar sa më shumë fonde nga Bashkimi Evropian dhe për përafrim të plotë me tregun e brendshëm të Bashkimit Evropian. Lirisht uluni! Si demokracia më e avancuar në rajon. Si demokracia më e avancuar në rajon me rritje ekonomike solide, plotësisht e harmonizuar me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian e në aleancë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vizioni ynë, të dashur qytetarë, është ta përgatisim vendin për t'i bërë ballë çdo ngjarjeje a konkurrence, çdo situate apo pengese, secilës vështirësi apo çfarëdo sfide në rajon dhe më gjerë. Të nderuar të pranishëm, këto pra janë zotimet tona. Është e rëndësisë së veçantë që këto zotime t'ua tregojmë në shtëpi secilit. Për to na duhet ndihma dhe përkrahja juaj me angazhim paraprak dhe me votë me 7 qershor. Na duhet të punojmë që ta zgjerojmë përkrahjen. Mbështetjen ekzistuese ta bëjmë më të madhe. E kështu mundemi t'i kthejmë këto zotime në një aksion dinamik të gjithanshëm. Ne duam ta thellojmë progresin, ta zgjerojmë solidaritetin, ta forcojmë drejtësinë dhe duam ta lartësojmë shtetin tonë. Nuk janë të paktë. Fatkeqësisht nuk janë të paktë. Nuk janë të paktë ata që duan ta ndalin këtë aksion të madh transformues e progresiv e progresist. A do t'i lejojmë? Unë kam besim dhe shpresë që ju nuk do të lejoni të ndodhë kjo. Unë, të dashur qytetarë të Republikës, jam i vullnetshëm e i interesuar dhe më shumë se i gatshëm të mos e ndal punën në asnjë rrethanë, sepse ne të gjithë jemi të vendosur për ta bërë shtetin që shërben për krejt. Andaj edhe pres që të përcaktohemi krejt për shtet. Shtetin tonë, Kosovën tonë, sepse është shtet për krejt, për popullin tonë. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen sonte, për mbështetjen e vazhdueshme, për vëmendjen në këtë tubim madhështor dhe mirupafshim në takime, tubime, aktivitete drejt 7 qershorit, kur do të votojmë bashkë, do të fitojmë bashkë e do të festojmë bashkë edhe më shumë se me 28 dhjetor 2025. Faleminderit e mirupafshim!